Çështja është se kur një palë vendos të bëjë diçka në një territor specifik si veriu i Kosovës, atëherë ju po supozoni se nuk ka marrë veshje të parandalimit të autoriteteve për të kryer operacione në jug apo veri, por është praktikë e zakonshme koordinimi me faktorin ndërkombëtar dhe KFOR-in dhe po ashtu informimi i palës tjetër në mënyrë që të shmangen reagimet e njerëzve, sikur ndodhi dje. Ne e dim se është një kontekst më i gjerë dhe një propasken më e madhe asaj që ka ndodhur dje. Reagimi i Borrell nuk mund të reduktohet vetëm me aksionin e policisë që synim kishte luftimin e krimit dhe korrupsionit. Reagimi ishte i qartë i lidhur me një çështje më të gjerë, që është simptomatike dhe shfaqet nga koha në kohë në këtë pjesë të veçantë të Kosovës, që është pjesë e një konteksti më të gjerë të asaj që ndodh në mes të Serbisë dhe Kosovës në përpjekjet e tyre për të gjetur një mënyrë për t'u pajtuar për normalizim marrëdhënies.